Po vetë sa ju keni shumë njohuri edhe po e shoh që japni shumë informacione, po edhe në ceke që jeni duke përmendur konstant shitjet që i bëni ndoshta tregojmë se sa është fetimprurse pastaj kjo si veprimtari për juve që drejtoni atë. Edhe se çu sillen çmimet. Po tash me thonë drejtën që atëherë që kur kemi filluar ose kur kemi startuar me këtë prodhimtari, akon shumë më e vështirë. Çmimet kanë qenë më të ulta. Po që 5 vite është rrit edhe numri i fidonëve, se është rrit kërkesa, por edhe çmimi. Tash çmimi në një fidonë vjen deri në 35 cent. Një fidon i spesit vjen deri në 35 cent. Po na si prodhues na kemi më shumë ti fokusohemi në varietete të mira, përgatitja e fidonëve të mira, sa më cilësore dhe sa më qëndrueshme që ai klient që i merr, që i kultivon në ministera, të duhet mundohej kënaqet. Mas me pas probleme me smundje, mas me pas probleme me varietetin e spesit që shama kur ta merr e pret si spec pa djeks, kurse i del djeks. E kështu që na kemi ato që i sigurojmë klientat për punën që e bëjmë, për cilësinë që e japim dhe për gjithë këtu shka janë. Edhe këshillat nuk ju mungojnë, këshillat profesionale, të cilat na i dim, ju japim edhe për mini firma ose mini sera që i kanë ata, për me qysh me kultivu, për mas me pas probleme. Edhe kështu që janë të kënaqur klientat. Jemini na tregoi edhe mbi planet e tij për vitin 2026. Si agronom këtë fushë, domethënë na mendojmë synimet tona janë për me rritë sipërfaqen. Përpos asaj për mbjelljen e domethënë fidonëve të spesit domotës, na kemi dëshirë edhe do ta rrisim domethënë kultivimin e lulave. Se po rritet kërkesa, sidomos tash viteve të fundit është rrit kërkesa për lule sezonale, mas shumë të lule sezonale, edhe ato do t'i shtim treg, kështu që do të... Po tash çdo vit mund me ndryshu edhe varietetet e speca, llojet e varietetet, speca që janë domosdoshmë sa më cilësore. Na si varietetet specave kemi marrim hibride. Hibridet kanë një cilësi, si në rritje, në zhvillim, po edhe janë të rezistueshme edhe ndaj smundjeve, edhe qatë bim, qëfare e merë, qashtu del. Për ata na... Po du me të falenderu, edhe ishte shumë knatësi. Falenderit edhe për juve, gjithashtu edhe juve sukses. Shembulli i Emin Sertolli tregon se përkushtimi afatgjat dhe puna e qëndrueshme mbetën baza e prodhimit vendor dhe zhvillimit rural.